Mëngjesi të nderuar teleshikues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në emisionin What Happened Today, çfarë ka ndodhur sot. Data sot shënon 4 prill dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që ka ndodhur në këtë datë. Ku ju ftoj që t'i ndiqni. Ngjarje 1818, Kongresi i Shteteve të Bashkuara miraton flamurin e Shteteve të Bashkuara me shërita të kuq e të bardhë dhe një yll për çdo shtet. 1849, themelimi i NATO-s, Aleancës Ushtarake Veriatlantike. 1975, themelohet Microsoft si një partneritet midis Bill Gates dhe Paul Allen në New Mexico. 2009, Republika e Shqipërisë dhe Kroacia pranohen në NATO. Vdekje 1929, vdiq Karl Benz, inxhinier gjerman. 1968, vdiq Martin Luther King, teolog amerikan, luftëtar për të drejtat e njeriut dhe fitues i çmimit Nobel për paqe. Festa veprovjetore, Festa e Pavarësisë në Senegal dhe Dita Ndërkombëtare e Vetëdijsimit nga Minat. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Rontegen, i cili ka dhënë një kontribut të madh në zbulimin e rrezeve X. Wilhelm Rontegen ka lindur më 27 mars të vitit 1845 në Lennep të Gjermanisë, si fëmija i vetëm një tregtari dhe prodhuesi të rrobave. Nëna e tij ishte Charlotte Forwain nga Amsterdami, një antare një familje të vjetër në Lennep, e cila ishte vendosur në Amsterdam. Kur ai ishte 3 vjeç, familja e tij u transferua në Apeldoorn në Holland, ku ai shkoi në Institutin e Martinus Herman van Doorn, një shkollë me konvikt. Ai ishte veçanërisht i prirur për të bërë tridhime mekanike, një karakteristikë që mbeti me të edhe në jetën e mëvonshme. Në vitin 1862, ai hyri në një shkollë teknike në Utrecht, ku megjithatë u përjashtua padrejtisht, i akuzuar se kishte prodhuar një karikaturë të një prej mësuesve që në fakt ishte bërë nga dikush tjetër. Më pas ai hyri në Universitetin e Utrechtit në 1865 për të studiuar për fizikë, duke mos arritur kredencialet e kërkuara për një student të rregullt dhe duke dëgjuar se si mund të hynte në Politeknikun e Zürichut, duke e kaluar provimin e tij, ai e kaloi këtë dhe filloi studimin atje si student i inxhinierisë mekanike. Ai ndoqi leksionet e mbajtura nga Clausius dhe gjithashtu punoi në laboratorin e Kund. Në këtë universitet u emërua si asistent i Kund dhe më vonë shkoi në Strasburg. Në vitin 1874 u kualifikua si pedagog në Universitetin e Strasburgut dhe në vitin 1875 u emërua profesor në Akademinë Bujqësore. Më vitin 1876 u kthye në Strasburg si profesor i fizikës, por 3 vite më vonë pranoi ftesën për në katedrën e fizikës në Universitetin e Greisen. Puna e parë Rontegen u botua në vitin 1870 që trajtonte nxehtësinë specifike të gazeve, e ndjekur disa vite më vonë nga një punim mbi përqershmërinë termike të kristaleve. Ndër problemet e tjera që ai studioi ishin karakteristikat elektrike të kuarcit, ndikimi i presionit në indekset e lëngjeve, modifikimi i planeve të dritës së polarizuar nga ndikimet elektromagnetike, ndryshimet në funksionet e temperaturës dhe ujit. Emri Rontegen lidhet kryesisht me zbulimin e rrezeve që ai quajti rreze X. Në vitin 1895, ai studionte dukurit që shoqëronin kalimin e një rryme elektrike përmes një gazi me presion jashtëzakonisht ulët. Puna e mëparshme në këtë fushë ishte kryer tashmë nga disa shpikës të tjerë, por puna Rontegenit mbi rrezet X e çoi atë në zbulimin e llojeve të reja të rrezeve.
Në mbrëmjen e 8 nëntorit të vitit 1895, ai zbuloi se nëse tubi i shkarkimit mbyllet në një kuti kartoni të trash të zezë të mbyllur për të përjashtuar çdo dritë dhe nëse ai punonte në një dhomë të errët. Një pjatë letre mbuluar në një renan me plantinacionit bariumi, i vendosur në rrugën e rizeve u bë fluorescente dhe kur ishte deri në 2 metra larg tubit të shkarkimit. Gjatë eksperimenteve të mëvonshme, ai zbuloi se objektet me trashësi të ndryshme të vendosura në rrugën e rizeve treguan transparencë të ndryshueshme ndaj tyre, kur u regjistrua në një plak fotografike. Në eksperimentet të mëtejshme, Röntgen tregoi se rezet e reja prodhohen nga ndikimi i rezeve katodike në një objekt material. Për shkak se natyra e tyre nuk dihet asnjëherë, ai i dha emrin atyre reze X. Ndryrime të shumta u bën mbi të. Në disa qytete rrugët humuruan me emrin e tij. Gjithashtu ai ka fituar mjaftëshmime të ndryshme dhe medalje për dukurin dhe për gjithë kontributin që i ka dhënë shkencës. Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndeti. Sot kam përzgjedhur portfolio rreth vlerave ushqyese të fejoja frut. Fejoja frut është një nga frutat më të shëndetshëm dhe i cili përmban mjaft vlera ushqyese. Fruti fejoa përbëhet nga një sasi e konsiderueshme fibrash. Fibrat stimulojnë lëvizjen peristaltike dhe rritjen e sekretimit të lëngjeve gastrike, gjë që lehtëson tretjen, parandalon gjendjet si kapsllëku dhe mbron trupin nga sëmundjet më serioze si kanceri. Fibrat gjithashtu mund të heqin kolesterolin nga arteriet dhe enët e gjakut. Njerëzit me diabet të tipit 2 mund të pëlqejnë fejoa për shkak të indeksit të saj glicemik. Indeksi glicemik rendit ushqime dhe pijet bazuar në potencialin e rritjes së sheqerit në gjak. Fejoa absorbohet më ngadalë në qarkullimin e gjakut, gjë që parandalon rënjën e sheqerit. Fejoa mund të përmirësoj fokusin, përqendrimin dhe kujtesën. Disa përbërës të fejoa të tila si kaliumi, folate dhe antioksidantët të ndryshëm ofrojnë përfitime neurologjike. Dihet se folati redukton shfaqjen e sëmundjes së Alzheimerit dhe rënjën njohëse. Kaliumi ka qenë i lidhur për të rritur rrjedhjen e gjakut në tru dhe për të përmirësuar njohjen, përqendrimin dhe aktivitetin nervor. Gjithashtu, fejoa përmban një sasi të konsiderueshme të vitaminës B6. Fejoa është e njohur për shkak të përmbajtjes së lartë të kaliumit. Ato mund të kontribuojnë në uljen e rrezikut të hipertensionit, duke qenë të ngarkuar me kalium dhe një përmbajtje të ulët të natriumit. Një fejoa përmban 480 mg kalium, krahasuar me vetëm 7 mg natrium. Kjo ndihmon enët e gjakut të relaksohen dhe mbron presionin e duhur të gjakut. Fibrat, vitamina C, vitamina B6 dhe kaliumi përmirësojnë shëndetin e zemrës. Gjithashtu, fibrat shtesë janë të njohura për uljen e kolesterolit të keq të lipoproteinës me densitet të ulët dhe rritjen e kolesterolit të mirë të lipoproteinës me densitet të lartë të njerëzit me diabet të tipit 2. Fejoa mund të ndihmojë të luftoni infeksionet. Një filxhan fejoa përmban 82% të nevojave ditore të vitaminës C. Vitamina C është një antioksidant i fuqishëm natural i tretshëm në ujë, që ndihmon trupin të zhvillojë rezistencë ndaj agjenteve infektiv dhe eliminon radikalet e lira që shkaktojnë kancer në trup. Gjithashtu, fejoa mund të ndihmojë në mbrojtjen antioksiduese. Një filxhan përmban 10% të mineralit të manganit, i cili është një kofaktor thelbësor në disa enzima të rëndësishme në mbrojtjen antioksiduese. Për shembull, disa enzima çarmatosin radikalet e lira të prodhuara brenda mitokondrive, fabrikat e prodhimit energjisë brenda qelizave tona, të cilat kërkojnë mangan. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Ndërkohë në disa zona të vendit parashikohet të ketë rreshje dobore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -4°C, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë
12 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 11 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 7 deri 12 gradë Celsius. Kukës, minus 4, deri minus 1 grad Celsius, Peshkopi, 4, deri 10 grad Celsius, Tiran, 8, deri 10 grad Celsius, Durrës, 9, deri 10 grad Celsius, Kavaj, 9, deri 11 grad Celsius, Elbasan, 8, deri 11 grad Celsius, Berat, 8, deri 10 grad Celsius, Korç, 1, deri 3 grad Celsius, Vlorë, 9, deri 10 grad Celsius, Gjirokastër, 6, deri 7 grad Celsius, Sarandë, 8, deri 9 grad Celsius. Tani uftoj të ndiqni për parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me vranësira kalimtare, rreshtje dhe shiu dhe dëbore, të cilat parashikohen të jenë pothuajse në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 3 grad Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 0 deri 1 grad Celsius. Podujev, minus 1 deri 0 grad Celsius. Skënderaj, minus 1 deri 2 grad Celsius. Pej, 0 deri 2 grad Celsius. Prishtin, minus 1 deri 1 grad Celsius. Gjakov, 1 deri 3 grad Celsius. Malishev, 0 deri 2 grad Celsius. Gjilan, 0 deri 2 grad Celsius. Ferizaj, 0 deri 1 grad Celsius. Kaçanik, minus 1 deri 1 grad Celsius. Prizren, 0 deri 1 grad Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë ju ftoj të na ndiqni në rrjetet tona sociale: Instagram, TikTok, Twitter dhe Facebook. Gjithashtu, nëse dëshironi që të na ndiqni live, mjafton të klikoni në webdrita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision dhe ju ftoj të ndiqni programacionin në vijim të Drita Televizion.